përshëndes të gjithve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Deri tani numërohen 185 kamera sigurie të vendosura në të gjithë Shqipërinë për të vëzhguar rivalët dhe policinë e shtetit. Surprizë mbetet Vlora dhe Fieri, ku janë gjetur vetëm 16 dhe 5 kamera sigurie, ndërsa ende nuk ka rezultate të operacionit në Tiranë dhe Elbasan. Shërbimi i kontrollit të brendshëm në Burgje kërkon zgjerim të kompetencave përmes krijimit të agjencisë së mbikëqyrjes, kërkon të hetojë jo vetëm efektivet e burgjeve, por edhe të burgosurit, familjarët e tyre dhe ata që janë në shërbim prova. New York Times shkruan se nuk ka prova që McGonigal punonte për oligarkun rus kur ishte në detyrë. Pavarësisht zhurmës në Shqipëri të korrupsionit nga Agroneza për llogaritë të Ramës, në akt akuz flitet vetëm për mos deklarim të të ardhurave. Banorët e Bërxullës, pronat e të cilëve preken nga ndërtimi i aksit Thuman-Kashar, sërish janë përplasur me policinë. Prej muajsh ata kërkojnë një takim nga institucionet përgjegjëse për të sqaruar çmimin e vlerësimit të tokës së tyre. Tjetër skandal godet partinë e kryeministrit britanik Rishi Sunak, shkarkoi sot kryetarin e Partisë Konservatore Nadim Zahawi pas një hetimi që arriti në përfundimin se ai kreu fsheu hetimin mbi taksat e tij. Kuksi ka marrë një fitore të vyer kundër Tiranës kampione në fuqi, duke u larguar nga vendi i fundit i renditjes, aq 3 pikë siguroi edhe Bylis kundër Kastriotit, ndërsa të hënën luajnë 3 sfida të tjera të javës së 19 të Superligës. Rubrika në librari vjen me 3 botime të reja për fëmijët. Tullumbacia e Rozhanit lufton në një rëfenjë plot aventura. Studiuesi Bello zbërthen mbretin Zog dhe Fanoli në dosjen e sigurimit të shtetit, ndërsa Bear Gjoka rëfen shenjën Açka dhe nevojën për të lexuar letërsinë e sotme.